Autopsia e bërë ndaj 23 vjeçarit të vrarë në mat, Fation Barmeta ka zbuluar një fakt tronditës. Ai ka vazhduar të jetojë për 48 orë edhe pas groposjes që i kanë bërë në Zhavor, vrasësit e tij. Sipas shqiptarja.com, ky fakt është konfirmuar edhe nga drejtuesi i lartë të policisë, të cilët kanë thënë se krahasimet e dëshmive dhe akteve mjekësore vërtetojnë se 23 vjeçari ka pasur një vdekje të mundimshme dhe makabre. Në aktet e autopsisë është përcaktuar koha e saktë kur 23 vjeçari ka ndërruar jetë. Nga këqyre e mushkrive të viktimës, rezulton se mushkrit kanë çeduar dhe kanë ndaluar funksionin e tyre në intervalin kohor rrethorës 17 deri në orën 19 të ditës së ënë, në 19 nëntor 2012. Deri në këtë moment, viktima ka qenë në gjendje jete dhe ka marrë frymë, shkruhet në raportin e firmosur të mjekut ligjor. Këtë të dhënë shkencore hetuesit e kanë krahasuar me njërin nga dëshmitë të dhëna prej tre të arrestuarve, më konkretisht Astrid Bojës. Ai, kur ka pranuar krimin, është shprehur se kishte goditur me sele të forta 23 vjeçarin dhe kishte mbuluar me zhavor pas ditën e së shtunës, më 17 nëntor. Gjatë marrjes në pyetje në polici është shprehur se kishte menduar se e kishte vrarë në vend viktimën, fakt ky që rezulton i pavërtet nga autopsia e bërë 2 ditë më parë. E kundërta ka ndodhur, sipas autopsisë viktima ka humbur fillimisht ndjenjat për shkak të goditjeve të marra në kokë dhe në trup, por pas mbulimit me zhavor, viktima duket se ka luftuar për të jetuar pasi zhavori ka lejuar qarkullimin e oksigjenit.